Bashkia Shkodrës starton me një nisëm të rej në Për Familjen në lagjën numër 4 të qytetit. Nga dita sotme do të ketë një shërbim të ri mense për fëmijet, kryesisht të komunitetit rom. Iniciativa mundësohet me Food Bank dhe Fondacioni Fjala, të cilët bashkëpunojnë përvitësh me Bashkinë Shkodër. Hapim për herë të parë shërbimin publik të për fëmijet, për familjet që kanë më shumë nevojë, shërbimin e një vakti, të drekës apo të darkës, dhe nga ana tjetër edhe mundësisë ndihmës të familjeve që kanë më shumë nevojë, që janë pjesë në fakt e asaj mbështetje që Bashkia Shkodër jep gjatë gjithë vitit. Kështu ne hapim sot mencen e parë, janë rreth 30 fëmijë që do të kenë këtë shërbim çdo ditë, që do të ofrohet në sajt të një ndihme dhe një bashkëpunimi që ne kemi me Food Bank, por edhe me Fondacionin Fjala. E ushtrojmë aktivitetin tonë në Shkodër prej më së 20 vitesh, edhe një ndër fushat ku jemi përqendruar gjatë viteve ka qenë edhe krahu social ose ndihmesa në komunitet, sidomos me familjet në nevojë dhe rastet e veçanta, dhe ne kemi patur bashkëpunim të vazhdueshëm me Bashkinë e Shkodrës edhe me instancat e tjera, me prefekturën. Dhe tani thjesht përputhen më së miri vizionet dhe dëshirat me nismën e bashkisë për hapjen e qendrave komunitare, gjë e cila është e lavdërueshme. Ne kemi bashkëpunuar, po fillojmë një bashkëpunim të ri për mbështetjen, për ndihmën, për ushqimin e disa fëmijëve nga familjet nevojë, konkretisht 25 deri në 30 fëmijë që do të jenë këtu tek qendra komunitare për familjen. Do jenë rreth 30 fëmijë të cilët çdo ditë do të shërbehen me një vakt drekës së darkë, përveç mundësive të tjera që ofron kjo qendër.